Gjithashtu në transmeton Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila në rrëfen një hadith të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu kur t'ja don të mirën robit të tij, 1 vjet para se me vdek, ja dërgon, ja çon një melek që kujdeset për veprimet e tij, vepron gjithnjë mirë. Pra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu kur t'ja don të mirën robit të tij, 1 vjet para se të vdes, Allahu azza wa jall ja dërgon një melek, dhe ki melek ja inspiron të mirën, vepron mirë, flet mirë, e pastaj Allahu ja mundson që të vdesnë në të mirën, e që të dëshmojnë dëshmitarët e Allahut në tokë, pra njerëzit, dhe të thojnë, i lumtë, në veprën madhështore, në veprat më të mira vdiq. Ndërsa nëse Allahu ja don të keqen, dhe Allahu askujt nuk ja don të keqen, përpos atij që e ka zgjedhur të keqen. 1 vjet para se të vdes, ja dërgon Allahu azza wa jall një shejtan në kokën e tij. Sa herë që të përpiqet të ban një vepër të mirë, e pengon shejtani, e lajthit, ja lajthit dhe zemrën atij, ja dashuron të keqen, e vepron dhe e flet të keqen, vdes në të keqe, që dëshmitarët e Allahut në tokë të dëshmojnë keq për ta. Të vdes në të keqe, pra vëllezër të ndershëm, pyete veten tënde. Çdo njeri le ta pyet. Ke dëshirë që Allahu të dërgon një melek para se të vdish, që ki melek të inspiron dhe të mundson të ndihmoje në vepra të mira, apo runa Zot, ke dëshirë që Allahu të dërgoj një shejtan, ai shejtani të inspiron dhe të dashuron të keqen, e pastaj të vdish në të keqe. Çdo njeri prej nesh le ta përcakton veten e tij.